Përshëndetje, dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Angela dhe videoja e sotme do tjetë një ASMR Shqip dhe duke qënë se videoja më pëlqyër. Një nga videot më të pëlqyër ASMR Shqip ka qenë ajo me Tingly, vendosa që edhe videoja e sotme të përfshi Tingly të ndryshëm. Pikë së pari kam vendosur disa thonjë që do më ndihmojnë të bëj më shumë Tingly, kështu që pa unë bërkom, pa filloj me njëherë me Tingly që kam menduar që të bëj sot. Tingly i parë do tjetë kjo. Shishja këtu. Tingly i dytë është një tingull që është preferuar shumë në videon e parë. Dhe është tingly i fortë që s'ke mikrofoni.
kisht edhe Tingly I furqës. Tingly tjetër do tjetë këto. Një mask fytyre me të cilën do të bëj të tinguj me kapakun. Tjetër do tjetë kjo shishja e parfumit që unë kam bërë gjithë kishta duke provuar nëse tingëllon mirë apo jo. Ose ti është mirë të tundër parfumin apo jo, po. Sto e tundër. Të provojmë edhe me kapakun. Tjetër është kjo lip gloss Makeup Revolution.
Shifti tjetër është drejt fundit, por mendova se do jetë shumë e mirë për tingullin e lëngut që ka brenda. Filloj të bëj pak shkum, nuk bën shumë zhurmë. Tjetër tingull shumë e pëlqyer në videon e fundit ishte tingulli i furçës në flok. Herën e kaluar kisha një furçë flokësh druri, po këtë radhë kam vendosur të provoj një. Okej, me kaq un po mbyll për sot. Shpresoj që t'ju ketë dhënë gjumë.